kisha mund, kisha mujt mi bisedu me të, tash me bisedu pak ma nxënësisht. Atë ka met në diçka peng, ndoshta mendim, prej raportit me të ndjerin, do më thonë, ai raporti bab-bir, ka diçka që të ka met peng? Po, natërish se edhe shkumja ti do të të namshim në një farë mënyre, ndodhi pak si shpejt, më ushtri do të 60 vjeqore në kjent, tash kur për logaris, po ja frua më dhune asoj mushin, do të të po mëj me po, do të të so, në qëfar mushin, tre, do të të ndrej jet, pa tjetër që plët gjona, do të të ndoshta që ende nuk ke mujt, që tash puna ndoshta po ti imponon, për ishen në disa gjona, që po thunë ndoshta, kisha mujt mi bisedu me të, ta shi me bisedu pak ma nxënësisht. Natërish ato të mesin ta shi peng, po nuk... Si kur të kishë qenë, do shta i praneshëm edhe pak viti, du me thonë, edhe me i hek, edhe malonjimin, edhe gjithë shka tjetër me ta. Pa tjetër kjenta dhe ta shë, po thamë, jeta e ko këtu... Nga njerët nuk është të ndorën tonë, jo shumë qka është të ndorën tonë, kështë që feks. Na fol pak edhe për raportin me nanën, sepse e dim që është edhe ai raport i afërt, apo jo? Kështu që po na interesën me ditë. Me nanën pa tjetër raportit edhe tash natyrisht që familja është mbushur plot nifa e mesa, edhe natyrisht ata janë mbushin atë bërshlokën, ndoshta që e ka tash edhe për babën për bashkëshurëtin, edhe nuk e lojnë ndoshta fort më këthy me rohën ato emocionet, se natërisht nipat e mesat kanë kërkesat përdishme. Përdishme të shumë të abesaj. Shumë edhe paka shumë janë për pos eve se është mosh të në gjërlokut, fëmija tje janë të të ketë një, përthuaj se një mosh të njëjtë, edhe natërisht që gjithë kanë kërkesat do të për gjyshin, ose për ndaj në detyr shtëpi, ose diçka për ndaj gatojt, diçka speciale. Gjithmon të përdo nështë angazhu me rrethë njipave dhe mbesave, gjithmon, non-stop, gjyshet edhe gjyshet, du më thonë, i pache, me i gjatë. E tashë, përthame, në atë aspekt pa tjetër që ajo për mbush, sigurisht. Atërështë tashë, edhe në atë aspektin profesional, për ndjek non-stop këtë profesionin tim, do të të dhe gjithmonë i përcjellë edhe emisionet e mija, do të të edhe një farë njërë për mingur ajan që përthet të mëne ke bo një farë fjalluri për meteorologët. Të më thonë, jetu i pëlqy, po mu për më të rezonët ashtë cila është kritika ma e shpesh që e merë prej soj. Përveç lav datave, të më thonë edhe që po i pëlqen të ashtë kjo. Nuk ka shumë kritika, natërështë prindin, munduat me të kursi për kritika, ose kritikat i merë ma shumë për i publikut. Okej.